Brenda një ndeshje janë të treja rezultatet. Me kohën që kemi pasur në dispozicion, sigurisht që nuk e kishim menduar që në dy javët e para mund të merrnim pikë të plota, por ajo që u treguan fushën e lojës edhe ndeshjen e parë dhe ndeshjen e dytë kishte një mbrojtës të përbashkët, sepse të gjithë, duke filluar nga aktorët kryesorë që janë lojtarët, besuan deri në fund, sepse edhe në ndeshjen e parë kemi shënuar minutat e fundit dhe në Laçë kemi përmbysur rezultatin, që do të thotë ky ekip prapë ka atë mentalitetin e fituesit, por që mendoj që në kushte vështirësie ky mentalitet shfaqet edhe më mirë ashtu siç e bën në këto dy ndeshje të para. Mentaliteti në këto momente është më i rëndësishëm se cilësia, profesor? Pa diskutim që janë të gjitha bashkë, komponentët duhet të ndërturen të gjitha bashkë, por në këto momente ai që është më kryesori, por edhe në vazhdimësi një pjesë shumë e rëndësishme është komponenti psikologjik, që do të thotë nëse duam që t'i bëjmë gjërat që t'i shtymë përpara, sigurisht që shtyhet nga mendja dhe pastaj nga muskujt, kështu që mendoj që është një nga komponentet më të rëndësishëm, komponenti psikologjik. Të them të drejtën e njoh mirë sepse Bylysi ka një ekip që ka gati 2 vjet bashkë me pak ndryshime gjatë këtyre 2 vjetëve. Ka një mënyrë loje të konsoliduar, edhe në këto 2 javë të para ka bërë mirë në lojë, pavarësisht nuk ka marrë rezultatet. Dhe do të thoja që nëse duam që të shkojmë drejt fitores me Bylysin, duhet të jemi me këmbë tokë, të harrojmë 2 ndeshjet e para, të djeshtisim shumë edhe të bëjmë që të funksionojmë si grup në një minutazh më të madh, sepse akoma dhe ne nuk e kemi të konsoliduar manovrën, që do të thotë lojtarët me eksperiencë duhet të japin maksimumin që të këtë lloj problematike që e kemi në drejtim të konsolidimit të manovrës ta kemi sa më të pak pranishme në 90 minutën e lojës.